Me gjithë se gazetat italiane apo mediat ndërkomtare e quenë Gjek Marinaj, shkrimtar Amerikan, a e shqiptar dhe krenohet për originin e ti. Marinaj i sapër shpadur fitu si një prej qmime letrare kulturore me prestigjose të koresë të jugut, qmimi letrare ndërkomtar KC Changvon. I organizuar nga qyteti Changvon i koresë të jugut, qmimi letrare ndërkomtar KC Changvon e vlerëson Marinaj për në kontributin jetësor dhe etikën kulturore në letërsi. Në përëzjedhin për këtë ndërim, Komiteti Shmimit vërën në duke se Marinaj i vendos njerëzit në qendër të punës e ti, i inspiron pacjen për mes poezis dhe kontribon për përmërsimin dhe sjedhin e shpresës në bot. Komitetit shmimit ndërkomentar, këtë së qangmon, Sodin në vëmendi edhe poezin protestuose të Marinaj të vitit 1990, frima disidentit të cilës, mjaft të njohur për lizuosit shqiptar, editori poetin të ikte nga regjimi komunisti Shqipëris. Poeti, shkrimtari dhe kritiku letrar shqiptar o Amerikan marinaj, e shkrimtari 12 që mërshmimin letrar në ndërkomtar, këjë së qangon, të meluar në vitin 2010. Fituosit e me pashëm me styre dhisa kandidat për shmimin Nobel, Kanë përfshirë Bejdao të Kinës, Aleksej Varlamov të Rusis, Hans Ulrik Trekel të Gjermanis dhe Claude Moshart të Francës. Ndërsa intelektuali shqiptaro amerikan Jack Marina duke komentuar për mediat koreanë të shmimin e por fituar, tha. Letërsia ka një fuqi të mrekulluashme për të mërmisuar cilësin e jetës të se cilit antarë të rrasës njërzore. Letërsia është dashuri njërzore. Ajo është si rezet e djelit dhe, dhe ajri, pa kufi e atyshme për këdo që ka nevoj për të, sepse letërsia është natyra jo në vërtet. Marina ka botuar 22 libra me poezi, gazetari, kritik letrare dhe përkëthim letrare, vepët e cilit janë përkthyer në 10 rajgjuh në mbar botën. Marina i fitua si shumë të të me pashme në Itali, Vietnam, Uzbekistan, Bengalin për ndimore tjerë, mba në tjër, mban titullin ambasadori kombit për Shqiprin, vendin e ti të linje si ndërim për kontributin e ti në letërsin dhe kulturën shqiptare dhe botërore për mes poezis, prozës, gazetaris, kritikës letrare, filozofis dhe mësimlenjës akademike.